Zbulimi i mistereve të shenjta. Sekretet e Qabes. Mekka është urdhri i drejtimit, vendi miliona myslimanve si qendre myslimanve. Pas pak ju do t'jeni dëshmitar të fakteve shkencore, të mistereve të pabesueshme, të cilat kanë qenë të fshehura në qytetin e shenjtë të Mekës për mijëra vjet me radhë. Dizajnimi madhështori konstantës matematikore 1.618. Krijuesi ka përdorur gjithmonë këtë numër të njëjtë në ndodhjet e numrave në univers, në ndërtimin e zemrës, në aspektin e raportit të strukturës atënës, në ndërtimin e universit, si që njëhet si totika hedër, në raportin e kërcejve të bimës, si që njëhet si filoteksi, në raportet e kristaleve, strukturat spirale të galaksive e të tjera. Krijuesi ka përdorur të njëjtin numër, numrin e artë 1.618. Është vërejtur se ky raport është aplikuar tek piramidet e Egjiptit, ashtu siç u përdor edhe nga arkitektët e famshëm. Astronomët e mirënjohur e kanë përkufizuar këtë konstantë si një thesar të paçmueshëm. Eksperti fizikës Dr. Stephen McCout ka vërtetuar pas studimeve të tij 25 vjeçare që në fytyra dhe trupat e njerëzve gjen zbatim në mënyrë të mrekullueshëm ky raport tek çdo ku ndodhet pika e artë në tokë? Raporti i distancës mes Mekës dhe polit të Veriut dhe distancës mes Mekës dhe polit të Jugut është saktësisht 1.618. Pika e artë. Çështë më tepër, raporti i distancës së polit të Veriut dhe Mekës dhe distancës mes dy poleve është përsëri 1.618. The miracle is not over yet. The golden mean point of the earth. Mrekulli akoma s'ka mbaruar. Pika e artë e tokës sipas gjuhës së përbashkët të njerëzimit në hartë është qyteti i Mekës.
Raporti mes gjatësisë lindje perëndim, e cila njihet si vija e solsticit, dhe gjatësisë nga lindja në Mek është 1.618. Vazhdojmë përsëri. Një tjetër raport i rëndësishëm është mes vijës diagonale e perimetrit të tokës dhe Mekës është pika e artë 1.618. The golden mean point of the Earth, for all mapping systems, even though they vary. Pika e artë e tokës sipas të gjitha sistemeve të navigimit është brenda territorit të qytetit të Mekës, brenda zonës së shenjtë që përfshin Qaben. Ju mund të matni distancë shumë të ndjeshme mes çdo dy pikave me anë të programit Google Earth. Me anë të vizores që ofron ky program, nëse dëshironi mund të verifikoni madhështinë e këtyre raporteve duke llogaritur gjerësinë dhe gjatësinë me një makinë të thjeshtë llogaritëse. Thematrix është një program amerikan i cili shërben për të shfaqur pikën e arëve dhe tablove në qoftë se bijem dakord që komplet hartën e botës ta marrim si një tablo dhe të hapnim atë me anë të këtij programi, do të zbulonim që pika e artë e tokës është qyteti i Mekës. That the golden mean point of the earth is the city of Mecca. Edhe duke marrë vlerat e respektive të gjerësisë dhe gjatësisë që ndodhen në lëndë dhe duke mos marrë parasysh oqeanit, pika e vetme e artë e tokës është Mecca. Miracles continue. Mrekullit vazhdojnë. Mrekullia e pikës së artë në versetin e Mekës në Kur'an. There is one unique verse in the Quran that includes Mecca word and an expression that tells. Ekziston një verset i vetëm në Kur'an ku përmendet fjala Mekë. Është një shprehje që tregon se janë prova të qarta brenda qytetit që do të japin besim njerëzimit. Lidhja mes pikës së artë dhe Mekës është përmendur qartazi në kapitullin Ali Imran, verseti 96. Numri total i germave në këtë verset është 47. Duke llogaritur pikën e artë të numrit total të germave, zbulojmë që fjala Mekë shprehet nga pjesëtimi i numrit 47 me konstantën 1.618 barabart me 29. Janë 29 germa që nga fillimi i versetit deri tek fjala Mekë. Njësoj si në hartën e botës. Sikur qofte edhe një fjalë apo germë vetme të mungonte, ky raport kurrë nuk do të mund të ekzistonte. Pas një lloj çekuilibri, kemi drejtuar të njëjtin proces që drejtuam në hartën e botës dhe dëshmuam raportin madhështor të numrit të germave që shfaqin lidhjen e Mekës dhe pikës së artë. E gjithë kjo tregon që krijuesi i tokës dhe i matematikës është i njëjti e i vetmi Zot. Mbi çdo përshkrim, i cili krijoi Qaben, tokën e shenjtë dhe shpalli Kur'anin. Ai i tregon njerëzimit që duke ditur të ardhmen dhe gjuhët e tyre, i ka dhënë gjithashtu edhe të dhëna dhe pakte. Një pikpamje tjetër e lidhjes mes pikës së artë, Mekës, Qabes dhe Kur'anit shfaqet çdo ditë. Në këtë ilustrim të paraqitur matja me kompasin e pikës së artë, i cili quhet kompasi Leonard. Tregon që qyteti Mekës ndodhet në pikën e artë të Arabisë dhe Qabja ndodhet në pikën e artë të qytetit. Llogaritjet e probabilitetit tregojnë që të gjitha këto fakte nuk mund të jenë thjesht koincidencë. On the golden mean of Arabia, while Kaaba is located on the golden mean of the city. Llogaritjet e probabilitetit tregojnë që të gjitha këto fakte nuk mund të jenë thjesht koincidencë. Mundohu të mbijetosh me lajmin e mrekullisë në librat e shenjtë, me pikën e artë të botës, me misteret e shenjta të profetit Isa alayhiselam dhe Muhamedit alayhiselam dhe me faktet shkencore. ولعل البدر علينا من ثنيات يدها وجب الشكر